Shkusa. I ndëruar kryeministër Edi Rama, të ndëruara vajza gra socialiste. Unë jam Ervina Meta, kandidate po deputete dhe sot flas me zemër dhe me krenari entuziastës të zakonshëm. Unë dhe Belshi im jemi thellësisht mirënjohës dhe krenare për transformimin e kërbullueshëm që keni përjetuar jo vetëm në bashki, por të gjithë Shqipërinë, fal qeverisë suaj. Belsi sot është kthyer një perl të vërtet të turizmin. E një nga destinacionet më të pëlqyera jo vetëm nga qytetarët shqiptar, po veçanërisht nga turistët e huaj. Me mbi 200.000 vizitorë në vit dhe rritje po shkëlqet si po Belshi po shkëlqen më shumë se kurrë. Ky zhvillim nuk ndalet vetëm në turizëm. Belshi ka zhvillime në bujqësi, agroponim, blegtori dhe në çdo fushë tjetër që i përket jetës së qytetarëve të Dumres. Ky është rezultati një pune të madhe i një vizioni afatgjatë dhe i përkushtuar që ju zoti kryeministër keni dërguar në çdo cep të Shqipërisë. Në 11 maj Belshi flet qartë. Belshi do votojë madhësisht me zemër dhe me brindi për Partinë Socialiste. Belshi do sjellë një rezultat spektakolar në 11 maj. Belshi e ka ndarë mendjen. Shqipëria 2030 në Bashkimin Evropian me Edi Ramën dhe Partinë Socialiste.